Në 6 viteve ting në mbi 800 procese rivlerësimi për gjyqtare prokuror, kanë ndihmuar 6589 denoncime të qytetarëve. Shifra e konfirmuar për Report Televizion nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit është regjistruar deri më 31 korrik të vitit 2024, ndërsa sipas KPK-s një pjesë e rëndësishme e denoncimeve kanë shërbyer si provë dhe kanë ndihmuar shumë në vendimet e trupës vlerësuese, madje në disa raste ka qenë edhe vendimtare. Shkallës së parë të vetingut i mbeten edhe 4 muaj mandat, pasi në dhjetor i përfundon misioni. Burime nga institucione bëjnë me dije se 22 subjektet e mbetura për të rivlerësuar do të mbyllen brenda muajit shtator për t'i dhënë kohë zbardhjes së vendimeve që më pas komisionerët publik të kenë mundësinë ankimimeve në kolegjin e posaçëm të apelimit. Sipas statistikave, që nga 18 shkurti i vitit 2018 e deri në 31 korrik të vitit 2024, janë futur në sit dhe janë marrë vendime nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit për 783 gjyqtar, prokuror dhe ndihmës ligjor, 261 magistrat janë konsideruar si problematik nga KPK, në të paktën një prej shtyllave të rivlerësimit dhe janë marrë vendime për shkarkim. Ndërkohë që 3 vendime janë marrë për pezullim nga detyra për 3 prokuror që janë detyruar të ndjekin për një vit studimet në shkollën e magistraturës. 358 kanë qenë magistratët që e kanë kaluar me sukses rivlerësimin, nga të cilët janë rikonfirmuar në sistem të paktën nga shkalla e parë. 50 vendime janë për përfundimin e procesit pa një vendim përfundimtar, 103 vendime për ndërprerje të procesit për shkak të dorëheqjes. Sipas statistikave, gjithashtu janë 8 vendime të marra për pushimin e procesit, ku përfshihen 3 gjyqtar, 1 prokuror dhe 4 ndihmës ligjor. Procesi i vetingut në KPK, i cili nisi rreth 6 vite më parë, u nda në 3 faza, ku dhjetra gjyqtar dhe prokuror të konsideruar si elita e drejtësisë, që aspironin edhe për të qenë pjesë e drejtësisë së re, nuk e kaluan provimin e vetingut. Pasuritë pa justifikuara dhe lidhjet me eksponent të krimit të organizuar ishin arsyet për shkarkimin e tyre nga detyra. Gjatë fazës së parë të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, dolën në seancë dëgjimore emra të rëndësishëm të sistemit, siç ishin anëtarët e gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese, institucione që në përfundim të procesit të rivlerësimit dolën jashtë funksionit për shkak të shkarkimit të anëtarëve. Në fazën e dytë të procesit të rivlerësimit, KPK-ja vlerësoi kandidatët që synonin të ishin pjesë e SPAK-ut, gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë, si dhe drejtues të gjykatave dhe prokurorive në rrethe, ndërsa në fazën e tretë përpara KPK-s kaluan të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët. Pas përfundimit të procesit në KPK, vetingu do të vazhdojë në shkallën e dytë në KPA, anëtarët e së cilës kanë një mandat 9 vjeçar deri në fund të vitit 2026. Mbrojtjen e rekomandimeve të ONM-s nuk do ta bëjë më komisioneri publik që i mbaron mandati njëjtë si me KPK-n, por sipas kushtetutës, prokurorët e SPAK. Komisionerët publik kanë kërkuar që të bashkëngjiten prokurorisë së posaçme, ndërsa anëtarët e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit të marrin statusin e gjyqtarit, fate që ende nuk janë përcaktuar.